Dit. Edhe shpresoj që tema do të kome qenë interesante për ju dhe dobishme. Ju falenderoj gjithve që një orë me marë pjesë. Dhe tema e sotme që mendoj me traktu është trauma dhe piklimi traumatik të fëmijët dhe adoleshentët. Ne i dimë edhe një jetën e përditshme, do të që fëmijët balafaqohen me situata të ndryshme stresuese, që të cilat mundën me qenë shumë të vështira, mundën me qenë të dhimshme, apo stresuese në shkollë të ndryshme. Tash nëse marrim shembull divorcin tek fëmijët, sigurisht që ajo situatë është stresuese për fëmijët dhe por me, për shembull mund të marr edhe shembull edhe vdekjen e ndonjë antarit të familjes që është mjaft i moshuar dhe kjo është një ngjarje negative në jetën e fëmijës, por jo të gjithë fëmijët zhvillojnë simptomat e traumës. Do të thonë, jo domosdoshmërisht këto ngjarje konsiderohen traumatike. Tash nëse i referohemi edicionit 5, manualit diagnostik dhe statistikor të çrregullimeve mendore, do të thonë së shkurtimisht DSM-5, ata e kanë reviduar për kufizimin e ngjarjeve të cilat kualifikohen si traumatike. Si pas tyre, ngjarje konsiderohet traumatike atëherë kur shkakton edhe simptomat e çrregullimit të stresit post-traumatik, ose bëhet fjalë për ngjarje ku fëmiu ka qenë ose dëshmitar i ndonjë vdekje reale, ose do të thonë ka ndodhur, ka dëgjuar për një vdekje të dikujt të afërm, ose do të thotë ka qenë i ekspozuar ndaj ndonjë lëndimi, do të thonë ose ka dëgjuar për lëndimin e të afërm të tij. Do të thotë në fushën e traumave në fëmijëri është diskutuar gjerësisht se mos ndoshta ky përkufizim mbi traumën është mjaft i ngushtë, dhe ka pas autorë që kanë propozuar që do të çdo është me kriju një entitet tri diagnostik. Ajo që ka është më rëndësime ditë, sepse na shpesh herë do të kemi kontakte me prindrit të cilët të regojnë do të që fëmijët e tyre kanë përjetuar një ngjarje negative dhe çdo herë pyesin a është diçka që kemi bërë këtë ngjarje dëm fëmijës në fat gjatë, çka nëse i mbetet traumë, do të po i citoj fjalët e disa prindve. Mirë po, është më rëndësi me ditë që jo të gjithë fëmijët zhvillojnë simptomat të traumës afa gjate pas përjetimit të ngjarje traumatike. Ka disa faktorë që ndikojnë ato të cilit fëmijë do të zhvillojnë vështirësi pas përjetimit të ngjarjes traumatike. Në rënd por e kemi nivelin e zhvillimit në të cilin fëmijët është edhe moshën të cilin fëmijët ka. Një faktor tjetër është rezilienca ose qëndrueshmëria e lindur ose e mësuar, si dhe burimet e jashtme të mbështetjes. Kur flasim për moshën, tani parashtrohet pyetja se nëse fëmiu i ekspozohet një ngjarje traumatike, a është më e dëmshme kur fëmiu është në moshën e vogël apo në moshën e rritur kur është më i dishëm dhe më i vetëdijshëm? Mosha e hershme konsiderohet të jetë edhe faktor mbrojtës, edhe faktor rrezikues, do të thotë varet prej rrethonave. Kur kemi të bëjmë me traumat afat shkurta, atëherë a do të zhvilloj fëmiu simptoma të traumës pas kësaj ngjarje afat shkurte traumatike, shumë varet nga mënyra se si prindit kanë reaguar ndaj asaj ngjarje. Bëhet edhe sa kanë pas fëmijët përkrahje nga prindi ose nga përkujdesese, do më thonë i fëmijët. Me support ish në nënkuptojmë ato që prindi ose përkujdeses i fëmijët është prezent për fëmijën e ti. I ofronë fëmijët besim që fëmijët do të te kalojat në gjarje, i ofronë dashuri, i ofronë mirë kuptim. Prandaj, kur sa ma shumë support që ka fëmiu, dhe sa ma mirë, sa ma me qëtësi, reagon një prind nda një ngjarje traumatike, atë në gjosat jënë matë vogla që një fëmi ka me zhvillu simptomat të traumës pas ekspozimit nda një ngjarje traumatike.
Por në anën e tjetër, nëse fëmiu është i ekspozuar ndaj traumave të vazhdueshme ndërpersonale, siç është për shembull dhuna në familje, në atë raste sa më herët është fëmiu i ekspozuar ndaj ndaj traumës ndërpersonale apo ndaj dhunës në familje, është aq më i rrezikuar që në të ardhmen të zhvilloj probleme afatgjata për shkak se fëmiu në moshë të hershme nuk i ka kapacitetet zhvillimore që të kuptoj se çfarë po ndodh, se po se për shkak njëri prind po e abuzon prindin tjetër, edhe nuk i ka aftësitë për vetë rregullim, siç i ka një njeri i rritur. Do të thotë sidomos në rastet kur prindi ose përkujdesës i fëmijës ish dashtë në qenë një person që fëmijën e mbron, në këtë rast po është person që do të pe abuzon familjarën e tij ose prindin tjetër. Do të thotë me fjalët e tjera, në disa rrethana traumatike mosha e hershme është faktor mbrojtës, kurse në disa rrethana të tjera mund të jetë faktor rrezikues. Do të thotë nëse një fëmijë është i vogël edhe i paraqitet një ekshibicionist për para, kur është fëmiu në moshë të hershme, sigurisht që nuk do ta kuptoj se çfarë po ndodh. Është një ngjarje traumatike apo të shkurtër, do të gjasat e më të vogla që ka më traumatizuar se sa do të thotë një adoleshent të cilit i shfaqet një do të thotë një person me tendenca ekshibicioniste. Do të thotë është më rëndësi me pas parasysh që edhe kur fëmijët i ekspozohen stresorëve të cilët konsiderohen traumatik në mënyrë universale, do të thonë janë disa ngjarje të cilat dihet që janë traumatike në të rrobat, si për shembull abuzimi seksual, dhuna në familje, ndryshe përjetohen nga fëmijët e ndryshëm. Madje edhe brenda një familjeje, ndryshe e përjeton për shembull vllau nga vllau tjetër ose motra nga motra, do të thotë kjo shumë varet prej reziliencës që është e lindur, dhe prej reziliencës që e ka mësuar apo mekanizmave mbrojtjes që e ka mësuar, si dhe prej asaj se cilat burime të mbështetjes i ka pas, për shembull mbështetjen çfarë mbështetje fizike apo ose emocionale dhe shoqërore. Do të thonë një mbështetës i mirë ose një burim i mirë suportit mundet me qenë ndoshta jo vetëm prindi, po ndoshta edhe mësuesi, arsimtari, edukatorja në kopsht, familja e gjërë, do të thotë sa më shumë suport ka fëmiu pas përjetimit të ngjarjes traumatike, aq më i mbrojtur është që mos më zhvillu pasojat afatgjata. Nëse marrim shembullin të cilin e përmendin edhe autorët Cohen, Mararino dhe Devlinger, ata e përmendin në thot një shembullin në një familje ku babai ka vrarë nënën para fëmijëve, tash jo të gjithë fëmijët kanë zhvilluar simptomat e çrregullimit të stresit posttraumatik, dhe ka pas dallime për nga mënyra se si ata e kanë përjetuar ngjarjen. Cohen, Mararino dhe Devlinger, ata gjithashtu e përmendin edhe konceptin e tiklimit traumatik. Do të thotë nëse fëmiu e humb figurën e atashimit, për shembull prindin, përkujdesesin, motrën, vllajin, atë normal që fëmiu ka me kalu në për proces të tiklimit. Do të thotë ku fëmiu thjesht ndjen dhimbje për humbjen, ndjehet i mërzitur. Por kur shfaqen krahas pikëllimit të zakonshëm edhe reagime traumatike apo keqpërshtatëse, të cilat ato atëherë ndërhyjnë në reagimet e zakonshme të pikëllimit. Dhe ka shumë debate rreth përkufizimit se cilat janë ato reagime që konsiderohen normale të pikëllimit pas vdekjes ose pas humbjes së figurës atashuese, kurse cilat janë ato reagime që konsiderohen që janë keqpërshtatëse dhe që po ndërhyjnë në procesin e pikëllimit.
Dhe të të koha dhe dhe të prandaj është përfshi edhe një diagnoze rinë dësme pesh, që është qëglimi persistent dhe indërlikuar i piklimit, por ciket që është gjendje për studim të mëtejnë. Dhe të se a është një piklim pas humbjes apo pas vdekjes e figurës atashim të a është piklim i zakonshëm dhe tipik, shumë varet edhe prej kohës gjatjes, domethënë për sa kohë fëmiu në këtë rast, do të vazhdon të ndihet i pikluar dhe të ketë reagime keqpërshtatshme. Tani, kur flasim për simptomat e traumës, do të parë të pyetja çka kanë simptomat e traumës. Do të simptomat e traumës kanë bënë me vështirësitë emocionale, të sjelljes kognitive, fizike dhe ndërpersonale që janë të ndërlidhura drejt për drejt me përvojën traumatike. Edhe shpesh ato korespondojnë me simptomat e çrregullimit të stresit posttraumatik, por përfshin edhe grupe të tjera të simptomave, siç është për shembull depresioni, ankthi, abuzimi i substancave, disrregullimi afektiv. Ajo që ka shkakton do të të ngjarja traumatike është edhe ndryshime të thella në mënyrën se si individi fëmiu në këtë rast e sheh veten, botën ose njerëzit rreth tij. Por do të thotë fëmiu për shkak të do të thotë ballafaçohet me një ngjarje traumatike dhe nuk din se si të jap kuptim asaj ngjarje, shpeshherë do të thotë zhvillon edhe kognicione keq përshtatëse, jo racionale, mbi botën apo mënyrën se si e sheh veten njerëzit e tjerë. Mandej kemi vlen të përmendet që simptomet traumës janë edhe ndryshimet psikobiologjike, si për shembull ndryshimet fiziologjike ku kemi rrahjet e zemrës në nivel të ngritur, frymarrjen e përshpejtuar e tjera. Kohen Manarino dhe Deblinger, ata i ndojnë simptomat e traumës në disa kategoritë të përgjithshme në mënyrë arbitrore, e që në rëndësishme do të për profesionistat e shëndetit mendor, punëtor social me njoftë të, madje edhe do të punëtor të në arsimit, për shkak se do të gjithë këta kanë të bëjnë me në fëmijë, punojnë me fëmijët dhe është me rëndësimi njoftë dhe të këtë trauma kur një fëmijë ka kaluar në për ngjarje traumatike. Është me rëndësimi përmend që simptomat e traumës shpesh shfaqen si përngjigje ndaj trauma nxitësve ose përkujtuesve. Në gjuhën anglisë kjo quhet trauma triggers. Çka janë këto trauma triggers ose trauma përkujtuesi të nxitësit? Të janë shenjat të brendshme dhe të jashtme që fëmijët ja kujtojnë ngjarjen traumatike. Dhe mundet të qenë çdo gjë në ambientin e tij. Mundet të qenë një vend, i caktuar mundet të qenë njerëzit, persona që e rrethojnë, mundet të qenë një aromë që nuhat, mundet të qenë zhurma, mundet të qenë ushqimi, çdo gjë mundet me qenë një nxites i rikujtimit të traumës. Këto shenja mundin të qenë edhe të brendshme, do të thotë ndjesit apo sensacionet që fëmiu i përjeton në trupin e tij ose brenda trupit të tij, edhe ato mundin të qenë përkujtues të traumës. Tani nëse na i morëm disa shembuj. Në qoftë se një fëmijë ka përjetuar aksident në komunikacion, në filon rrugën, në lagjën, atë fëmiu mundet me sa të kaloj në prat rrugë mundet me përjetu simptomat e traumës ku fëmiu e ka përshtypjen që është duke e ripërjetuar ngjarjen sikur do të thotë është aktualisht duke e përjetuar ngjarjen e një traumatike. Edhe pse tani fëmiu është i sigurt. E kemi shembullin e personave, do të thotë fëmiu mundet me u do të thotë si nxites ose përkujtues traumës mundet me qenë një person i cili ngjan për shembull me keqbërësin ose nëse për shembull një person ka qenë ose një vajzë, për shembull një vajzë ose një djalë i ri ka qenë i abuzuar
seksualisht nga një keqëbërës që bartë syze, atëhen syzet për shemë mundin me qenë përkujtus i traumës, ose edhe një aromë, dhe të të cila ka qenë prezente në situatën kur fëmiu ka qenë prezent me një ngjarje traumatike. Dhe të të edhe profesionistët shënditit mendor, një pjesë kryesor të punës e kanë me vedisu fëmijën edhe familjarët e ti lidhur me trauma nxitësit. Të të fjet, është më rëndësime përmend që shpesh e fëmijët ndaj trauma nxitësve kanë reagojnë me një disregullim emocional, ku fëmijët shqetësohen edhe nuk janë gjendje me i toleru këto emocione negative, dhe të ose reagojnë me përmes një sjellje e papërshtatshme, ku fëmiu ka shpërtime të notit, bëhet kundërshtues, i reziston të gjithë, dhe të kjo është një mënyrë se si fëmiu e shfaq zemrimin për shkak të ngjarjes traumatike që ka përjetuar. Shpesher fëmijët kur sjellën në trajtim tek profesionistat e shëndetit mendor, nuk është për shkak të historisë së tyre traumatike, por është për shkak të simptomave që i shfaqen, për shkak për shkak disrregullimit emocional dhe behavioral, sepse shpesher as vetë fëmiu ose adoleshenti, as familjarët e tij nuk janë të vetëdijshëm që ekziston një lidhshmëri mes sjelljeve aktuale të fëmijës dhe ngjarjes traumatike që ka përjetuar, sepse mendojnë që pasi ka kaluar një kohë konsiderueshme nga ngjarja që ka ndodhur, ndodh që nuk e kuptojnë gjithshmërinë mes tyre të dyjave, por ka edhe prind të tjerë ose përkujdeses që dyshojnë që është pikërisht kjo ngjarje traumatike shkaku i sjelljes së tanishme të fëmijës. Pra, është kritike të kuptohet lidhja në mes të nxitësve apo përkujtuesve të traumës dhe simptomave të prezentuar nga fëmiu, sepse na në këtë mënyrë e kuptojmë fëmijën më mirë, e kuptojmë, do të i konceptualizojmë problemet e fëmijës si përgjigje apo reagime ndaj traumës, edhe varësisht prej kësaj planifikohet edhe trajtimi adekuat i fëmijës. Dhe të është shumë e rëndësishme që fëmiu, adoleshenti, prindrit të vedisohen lidhur me përkujtuesit e traumës për me mujt me kuptu sjelljen aktuale të fëmijës. Për shembull, në qovë se një fëmijë është maltretuar, dhe të të është rohur, abuzuar nga prindi, atë ndodhë që një fëtyrë e mrollur nga një personit cili nuk ka të bëjë me prindin abuzit, mundet me nxitë fëmijët dhe të kujtime rreth ngjarjes traumatike dhe me nxitë një zemrën të fëmijët, ku rrethi nuk e kuptojnë se çka e ka zemruar fëmijën në këtë moment. Dhe të nuk është e qartë për të tjerë. Ma ndi kur të lasim për dhe të duhet me pas parasysh që në ambient mundet me pas shumë nxitës ose shumë përkujtues të traumës, sa që ato do të depengojnë funksionimin e fëmijës në jetën e përditshme. Fëmijët ato fillojnë të generalizojnë edhe fëmiu fillon me pas vështirësi sekondare në ambientin e tij. Kjo vlen edhe për fëmijët që përjetojnë piklin traumatik pas humbjes të figurës atashuese, ata nxiten nga përkujtuesit e humbjes dhe përkujtuesit e ndryshimit. Çfarë do të thonë kjo? Fëmijët që kanë humbur personin atashues, do të kanë nxitjes në ambientin që i kujtojnë vetë personin që ka vdekur, por kemi edhe përkujtues të ndryshimit. Do të fëmiu fillon me ndjenjë një mallëngjim ose një piklim për mënyrën se si ka ndryshuar jeta e tij pas humbjes së personit atashues. Për shembull, nëse një fëmijë ka luajtur rregullisht futboll me babain e tij dhe e humb pa pritmas babain,
atër fëmiu jo vetëm që i mungon vetë prindi, por ati mungon edhe njëra e jetesis para proke me prindin, ose në qovë që fëmiu ka kaluar shumë kod duke luajtur me nënën e tij apo të saj, ose duke përgatitur ushqim së bashku, fëmiu tani për shembull ushqimi mundet me qenë një nxit e përkujtuesve apo përkujtues të këtyre ndryshimeve në jetë që kanë ndodhur. E përmendë më herët që janë disa kategori të simptomave të traumës. Do të thotë një grup i simptomave të tillë janë simptomat afektiv të traumës, ku hin ankthi, simptoma depresiv, zemrimi, pendjeshmëria ndaj nxitësve të traumës dhe disrregullimi afektiv, por edhe ndryshimet neurobiologjike. Kur flasim për ankthin, se cili fëmijë apo njeri e ka reagimin e lindur ndaj një situateje të rrezikshme. Edhe në qoftë se fëmiu e percepton një situatë të rrezikshme, atë në sistemi autonom nervor liron sasi të mëdha të neurotransmetuese adrenergjik, të cilat pastaj e përforcojnë ankthin. Do të fëmiu përjeton ankthin situata ku zakonisht nuk është e zakonshme me pas ankth, për shembull duke jetur në rrugë ose kur vjen mbrëmja duke shikuar një film të fëmijëve në televizion apo diçka të tjerë, do të thotë fëmiu përjeton ankth sepse ndaj çdo gjëje që i rikujton, do të thënë ngjarjen traumatike. Ka rëndësi me ditë se kur ndonjë një ngjarje traumatike, ajo nuk kodohet në memorje në të njëjtën mënyrë si kur një ngjarje e zakonshme, dhe si rezultat i kësaj fëmiu përjeton intruzione ku edhe të ngjarja fëmijët i kujtohet pa pritmas, mandej mundet me pas tmerret të natës, ku fëmiu e ripërjeton ngjarjen në gjumë, por mundet edhe me pas ëndrat e frikshme të cilat nëpër nga përmbajtja nuk duken të lidhura me traumën. Është edhe një tendencë tjetër e fëmijëve që me zhvillimin e ankthit të përgjithshëm. Do të thotë se ndodh kjo. Do të thotë disa fëmijë e zhvillojnë atë tendencën që me qenë hipervigjilent gjatë gjithë kohën me qenë shumë kujdesshëm se mos po ndodh përsëri një ngjarje traumatike. Do të thotë është një tendencë e fëmijëve që të bëhet perfekt. Do të thotë që mos përsëritet kjo ngjarje dhe kjo jep fëmijës një sens të kontrollit, që unë jam në kontroll edhe muj me, do të thotë me prit ngjarjen traumatike që mos të ndodh. Por në fakt kjo është një pengesë kogja e madhe për fëmijën, për shkak se fëmiu si rezultat si pasoj këti ankthit përgjithsuar nuk angazhohet në aktivitetet që janë adekuate për moshën e tij dhe të nevojshme. Për shembull, do të shta ndodh që nuk luan me fëmijët e tjerë në oborë të shkollës për shkak se i kanë ndodhur ngjarje traumatike pejtësisht në atë oborë, ose fillon të refuzoj shkollën, ose fillon të refuzoj daljen me shoqet ose shokët e ngushtë për shkak të frikës që mos po ndodhë ngjarja përsëri, dhe kjo do të thotë pengon zhvillimin e fëmijës. Pastaj një tek simptomat afektiv të traumës hyn edhe simptomat depresiv. Zakonisht simptomat depresiv lidhen me humbjen që fëmiu e përjeton. Rëndë parë, i humbë besimin tek të tjerë, sidomos në rastet të ndonjë tradhtie, përveç edhe fillon fëmiu me mendu që nuk duhet askujt mi besu. Në qovë se fëmijët për shambu i ka humbë besimin tek babaj, sepse e abuzon ose rrif nënën e tij, atë fëmijë jo vetëm që humbë besimin tek babaj, por e humbë besimin edhe tek
Non e ti por edhe tek njerëzit e tjerë. Kjo natyrisht të sjell edhe deri tek veti moshi i negativ tek miu. Por humbjet mundet me qenë përveç besim, mundet me qenë edhe shumë konkrete. Për shembull, në qofë se një përjeton një aksident, do që lëndon ose humb një gjymtyr, ose në rastet e luftes, një ndoshta e humb shtëpien, humb figurën e atashimit edhe, dhe të si pasoje humbjeve të tila, shfaqen simptomat depresive, si pasojë ngjarjes traumatike. Edhe në diçka tjetër do të thotë që ndodh është se fëmiu mendon që fëmijët që janë me sjellje adekuate, që nuk i kanë përjetuar ngjarje të ngjashme, ata nuk mund të më kuptojnë mua, edhe fillojnë të angazhohen ndoshta me shoqëri devijante se, ose keq përshtatëse, sepse kanë një mendim që ata munden me më kuptu ma mirë se si është të jesh ndryshe. Edhe kështu fëmijë do të të vjen me një situatë ku realisht rrezikohet dhe ma tepër për ngjarje traumatike. Një simptom afektiv tjetër që e përmendëm edhe ma herët është në fakt nuk e kemi përmend, ma jetë është fjala për zemrimin. Fëmijët kur përjetojnë ngjarjen traumatike shpesh ndihen të zemruar për disa arsye. Një mund të më qenë se janë zemruar pse është dashur me ndodh mua kjo ngjarje traumatike, nuk është fair. Do të thotë se pikrisht mua e ju do të përdalin prej tjerëve. Por fëmiu për shembull në rastet e dhunës në familje, fëmiu mundet me qenë shumë i zemruar me prindrin që ushtron dhunë. Por mundet me do të thotë me qenë i zemruar edhe me prindin viktim për shkak të lidhjes traumatike që fëmiu ndodhe krijon me prindin abuzues. Shpesher prindi abuzues jep fëmijët shpjegime të papërshtatshme për sjelljen që e bën, do të thotë për veprimet ndaj partnerit. Për shembull, po ta kish përgatitur nëna jote ushqimin me kohë, unë nuk e kisha rrahur. Edhe fëmiu, do të thotë fëmiu mundet të filloj të mendoj që do të prindi ndoshta e ka me të drejtë sepse e percepton si më të fuqishëm, edhe mundet më li i zemruar me prindin viktim sepse e ka vonuar ushqimin dhe ka lejuar që të vi dhe të rohja nga babaj ti. Zemrimin fëmijët kur kalojnë ngjarjen traumatike, jo vetëm në rastet e dhunës familje, por edhe në rastet e ngjarjeve traumatike të tjera, fëmiu shfaq ndoshta tantrume ose shpërthime të natit, sjellje kundërshtuese, shkatrime të pronës, për shkak shkatrime të shkatron gjërat e të tjerëve dhe të tjera. Fëmijët, një simptom afektiv tjetër të traumës e kanë ato që e përmendëm më herët, është ndjeshmëria ndaj nxitjeve të traumës. Kjo është një problem që fëmiu mundet me generalizum, do të thotë me pas tepër shumë përkujtues të traumës në ambientin e tij, edhe kjo e pengon në jetën e përditshme. E kemi shembull në fëmis dhe të që është i rohur ose i abuzuar, shumë a shpejt e vrinë dhe të nështë një shprejhje të fëtyrës që është dhe të i zemruar, se sa një fëmi që ndoshta nuk ka kaluar asë njërë në përdhunë apo në për ngjarje traumatike. Këtu e kemi edhe simptomin tjetër që është disregullimi afektiv, ku fëmiu sidomos kjo vrihet te fëmijët që kanë qenë pjesë e traumës ndërpersonale, do të thotë
Miu e ka të vështirë të toleroj ndjenjat negative ose frustrimet, ka ndryshime drastike të disponimit. Kjo është edhe si pasuj komponentës psikologjike, po edhe neurobiologjike, por edhe është pasuj asoj që fëmijës nuk ju ka dhonë mundësia mu shprej ashtu si që fëmiju ka ndoshtër, për shkak nëse ndodhë luna në familje, do që edhe prindi i abuzuar, nëse morëm shembul nënën, do që edhe ajo nuk e lejon fëmiju mu shprej, e mëson që duhet të qëndrosh i qetë, të mos flasësh, për shkak se mundesh me acaru prindin tjetër edhe ma shumë. Dhe të të dhe kështu fëmiju nuk është, dhe të nuk e ka mundësin që mi shprej emocionet njërë adekuate. Dhe të kemi edhe ndryshimet neurobiologjike, dhe të të hinë rritja kronike e hormoneve të stresit dhe të neurotransmetuse adrenergjik, si që është epinefrina apo adrenalina, edhe kjo e vështirëson modulimin e afektit, dhe të kjo sjellë edhe dhe të disregullim. Përveç simptomave afektiv të traumës, kemi edhe simptomat traumatik në fond të sjelljes. Një prej tyre, e cila është kyçe, është shmangja nga përkujtuesit e traumës për t'ju iku ndjenjave negative të dhimbjes. Miu, për shkak se e ka të vështirë të tolerojnë ndjenjat negative të dhimbjes, i shmanget përkujtuesve. I shmanget për shembull porkut, ku ka ndodhe gjaja traumatike. I shmanget kafes, sepse ndoshta kafja është nxehtë, i kujton zjarrin që ka shpërthyer në atë moment. Problemi është që përkujtuesit e përmendëm edhe më herë generalizohen në mos të shtuar, edhe kjo krijon mandej probleme të reja sekondore, për shembull për shkak të frikës se mos po ndodhi diçka e keqe, një fillon të izolohet në aspektin social. Për shembull nuk shkon në ditëlindje të shoku apo shoqja. Kur fëmiu nuk arrin me mbrojt veten përmes shmangjes nga emocionet negative, atë mundet me ndodhë që vjen deri te mbirja emocionale apo edhe deri te disocimi. Kur flasim për mbirjen, ajo dallon pak, dallon nga shmangja, sepse shmangja është e vullnetshme, kurse mbirja emocionale është e pavullnetshme. Kur flasni për simptoma traumatike në fund të sjelljes, këtu duhet të përmendur modelimin dhe lidhjen traumatike. Miu ndodh që e imiton abuzuesin në sjellje, sepse e ka përshtypjen që abuzuesi është personi i cili shpërblehet, sepse ka fuqi më shumë mbi viktimën. Nëse marrim përsëri shembullin e dhunës në familje, nëse është babai që ushtron dhunë, fëmiu mund ta perceptojë babain si një person të fuqishëm i cili ka kontrollin mbi financat, mbi jetën, edhe cilët i tij po shpërblehen sepse gjithçka që babai kërkon po realizohet, edhe mandej ndodh që fëmiu e modelon prindin e tij, pavarësisht që ndoshta ka qenë i zemruar me mënyrën e papërshtatshme të prindit kur është gjatë ballafaqimit në frustrimet. Dhe në këtë rast miu fillon ta modeloj ose një fëmijë i cili ka kaluar në për abuzim seksual, ndodh që i kesh trajton seksualisht edhe të tjerë. Nëse ka rëndësi me ditë edhe lidhjen traumatike, ndodh që njërë paradoksale, fëmiu kryon lidhjen me pikërisht në prindin abuziv, për arsye që i përmendem edhe më herët, por një arsye është edhe se është ndoshta e vetmja mënyrë për ti kur për shkak rrahjes. Nëse do të thënë nuk bashkohet në veprime me prindin abuzues, atëherë ndodh që vjen deri te rrahja e tij apo e saj.
Në të njëjtën kohë, fëmiu e ka ndjenjën e fajt ndaj prindit viktim, për shkak në këtë rast nënës, edhe për me menaxhu ndjenjën e fajt, edhe për me kriju një disonancë kognitive, atë ndodh që fëmiu i merr qëndrime dhe pikpamje të prindit abuzues dhe fillon edhe vetë të ushtrojë dhunë. Nuk ndodh çdo herë, po do të thotë ka raste që reagojnë në këtë mënyrë dhe të një që janë dëshmitar të dhunës në familje. Dhe nëse i kthehemi përsëri shmangjes si një simptom traumatik në formë të sjelljes, është më rëndësi me përmend që shmangja pengon interaksionet e shëndetshme që fëmiu ka zakonisht në moshën e tij. Kështu që do të thotë profesionistat e shëndetit mendor gjithashtu në bashkëpunim me fëmijën, me prindin, me prindrit ose për kujdesesit, duhet të punojnë shumë në atë që fëmiu të mësoj të identifikoj për kujtuesit e traumet në ambientin e saj apo të tij. Si pas Bancroft dhe Silverman, sjelljet e ndërlidhura me traumën gjithashtu mund të zhvillohen si përgjigje ndaj modelimit ose ndaj lidhjes traumatike që e shpjeguam më herët. Do të thotë shpjeguam më herët që fëmiu kur krijon një lidhje traumatike me prindin abuziv, do të thotë si ai menaxhon mendje dhe fajin ndaj prindit të abuzuar. Kjo ndodh se fëmija do të thotë ka nevojë natyrale për atashim prindror. Edhe këto nevoja natyrale për atashim prindror bëhen të shtrembruara dhe konfliktuoze sepse ju kanë dhënë shpjegime të pasakta për sjelljen e papërshtatshme të prindit abuziv. Një sjellje tjetër që është tipike për fëmijët që kanë kaluar nëpër ngjarje traumatike është që kanë frikë që të refuzohen nga bashkëmoshatarë që kanë sjellje të mira apo të duhura. Edhe si pasojë e kësaj fillojnë të shoqërohen me fëmijët që janë deviant në sjellje sepse ka idenë që ata do ta kuptojnë më mirë sepse e dinë se si është të jesh ndryshe. Edhe do të thotë në këtë rast një mund të ekspozohet në ngjarjeve të tjera traumatike. Fëmijët që kanë kaluar në për ngjarje traumatike nga zemërimi shfaqin sillesh kundërshtuese, por janë edhe të rrezikuar për abuzim të substancave sepse e kanë përshtypjen që përmes të abuzimit të substancave munden me u përballë me ndjenjat negative që shfaqen. Por ka edhe fëmijë që angazhohen në sjellje të rrezikshme, të cilat gjithsesi duhet të adresohen, si për shembull nëse një adoleshent angazhohet në bungee jumping, është vetëm një shembull, ose në sjellje seksuale promiskuitete dhe tjera. Në mëndej kemi edhe diçka që quhet mbi funksionim ose parentifikim në rastet kur fëmiu i ka prindin me probleme të shëndetit mendor, atë fëmiu merr rolin e përkujdesësit ndaj anëtarëve të tjerë të familjes, pra e luan rolin e prindit, edhe këtu do të thotë profesionistat e kanë për obligim do të thotë të ndihmojnë fëmiun që të jetë një fëmijë, ju të luaj një rol të rritur, dhe që ta ndihmojnë që ta përjetoj një rinë, ashtu si që duhet ta përjetoj një fëmijë. Mandi kemi edhe simptomat kognitiv të traumës. Zakonisht, fëmiju ku nuk është në gjendje me i dhonë shpjegim, një ngjarje traumatike për shkakut, atë zhvillojnë disa kognicione të pasakta ose jo racionale lidhur me shkakun e ngjarjes, sepse kjo jep një ndjenjë të kontrollit ose të parashikueshmërisë. Zakonisht besimi ose kognicioni më jo racional është pajisimi i vetes, ku fëmiu
Madje ndodhe merr edhe përgjegjësim për veprimet e keqbërësit. Miu do të fillon me besu që ndoshta unë jam e keq, unë jam e keq, turpshme, nuk kem sill mirë, edhe kjo justifikon gjërat e këqija që ju ndodhin atyre. Në këtë mënyrë, ata fëmijët vazhdojnë të besojnë që bota është e mirë, është e drejtë, ka kuptim, por janë vetëm ata që meritojnë një fatë të keq të tillë. Një shembull tjetër kur fëmiu ose adoleshenti që ka kaluar në përngjarje traumatike e zhvillon një për shkak një kognicion të gabuar, është kur mendon që po mos kisha qenë në atë kohë, aty nuk ishte ndodhur ngjarja, mos isha veshur kështu, ndoshta nuk më kish sulmuar, ose mendon që mos i kisha thonë vllajt shkoj të blej diçka në shitore në atë moment, nuk e kish shkelur kerri, vetura, edhe do të thotë disa besime të gabuara të shtrembruara që mund të zhvilloj fëmiu pas ngjarjes traumatike, sepse shpeshherë konsiderohet që është më lehtë është të fajsosh veten se sa ta fajsosh për shkak prindin abuzues. Mande ekzistojnë kondicione të tjera jo racionale, lidhur me njerëzit e tjerë që nuk janë keqëpërës. Për shembull, fëmiu mundet me fillu të mendoj që askujt nuk mund t'i besoj, ose kemi termin e seksualizimit traumatik të përshkruar nga Finkelhor dhe Browni, ku thonë që do të ka fëmijë ose adoleshent që kanë përjetuar një ngjarje traumatike në formën e abuzimit seksual dhe tani fillojnë të besojnë ose të mendojnë që unë ju pëlqej tjerëve ose tjerë menduan vetëm nëse shfaqi sjellje seksuale. Edhe mandi do të t'i afrohet në mënyrë të papërshtatshme tjerëve dhe kështu gjenerojnë probleme të reja. Kemi edhe kognicionin i cili mund të ndikojë në përzgjedhjen e sjelljeve, të cilat bën do të thotë profeci e vetëpërmbushjes. Çka do të thonë kjo? Për shembull, nëse një adoleshent i ka vdekur vllau ose motra, do të thotë mund ta krijoj një besim të gabuar që unë edhe ashtu nuk do të jetoj më tepër se sa moshën, nuk do të arrij më shumë se sa moshën 20 vjeçore dhe fillon të angazhohet në sjellje të rrezikshme, të përdor substanca dhe kështu me vërtet vjen deri te situata ku vërtet dështon ashtu siç e ka parafort, do të thonë është një lloj profecie e vetëpërmbushjes. Në anën tjetër, fëmijët gjithashtu mund të zhvillojnë kognicione të sakta, por që nuk janë as pak ndihmuese. Për shembull, një adoleshent ose adoleshent i abuzuar mund të ndihmoj që se cili person jashtë shtëpis mund të me abuzoj, por dhe të nuk e merë parasysh faktin që janë të pakta ta njerëz që janë abuzuar. Dhe të këtë rast një shta funksioni është i sa, por nuk është as pak ndihmuas. Mande kemi simptoma ndërpersonal të traumës, që janë ndryshimet në lidhjet ndërpersonale, fëmijët mund të tërhiqen nga bashkëmoshatorë dhe kanë të vështirë të shijojnë aktivitetet e zakonshme. Do të thotë fëmijët për shkak të ngjarjes traumatike në për të cilën kanë kaluar, fillojnë mos të besojnë të tjerëve, fillojnë të më distancojnë nga të tjerë, më izolojnë nga bashkëmoshatorët sepse kanë përshtypjen se moshatorët nuk i kuptojnë, nuk i përkrahin, si dhe e kanë të vështirë të shijojnë aktivitetet që zakonisht ju pëlqejnë. Veçanërisht në rastet kur prindrit janë abuzuesit ose keqbërësit, shkatruhet ose prishet ajo lidhja primare fëmijë-prind, e cila është bazë për lidhje të tjera të cilat fëmiu i krijon në të ardhmen. Edhe
Do të thotë, miu e ka një model jo të mirë se si duhet të funksionoj një lidhje ndërnjerëzore. Do të thotë, prishet besimi edhe miu mandej mundet me pas problem me besimin të këtë tjerë. Ma dhe vetë krimi një lidhje të besushme mund të jetë një nxitës i traumës ose për kujtimin traumës. Dhe përsëri mundet me ndodhë që për shkak nëse e marrë shembull një vajzë e cila është abuzuar seksualisht, ndodhë që familjarët kërkojnë që mos të fletë për ngjarjen ose ta bindin që ndoshta nuk ka ndodhur ngjarja sepse kanë të vështirë ta pranojnë. Edhe kështu fëmiu mandi e humb edhe mbështetjen e familjarëve. E përmendën edhe më herë që si rezultati i asaj që fëmiu ndihet ndoshta ndryshe për shkak të ngjarjes traumatike, fillon të i shmonget dhe të bashkëmoshatarëve që kanë cilën të duhura, edhe fillon të shoqërohet me bashkëmoshatarët devijantë. Edhe kemi simptomen tjetër që është PTSD ose apo çrregullimi i stresit posttraumatik i ndërlikuar. Do të thotë kjo nënkupton që fëmiu pas ngjarjes traumatike zhvillon një disrregullim të rënd dhe pervaziv në për të fushat e ndryshme të funksionimit. Për shembull, edhe në sferën akademike, edhe në sferën shoqërore, edhe në stile, do të thotë. Një serial, për instancë, një serial ndryshimesh. Nëse marrim duke u bazuar në edicionin 11 të klasifikimit ndërkombëtar të smundjeve, do thotë ka më përfshi diagnoza ku thotë që individet me PTSD komplekse do të duhet të kenë përjetuar traumë kronike, zakonisht ndërpersonale, dhe krahas simptomave kyç të çrregullimit të stresit posttraumatik siç janë intruzioni, shmangja dhe ndjenja kërcënimit, individet me këtë çrregullim të ndërlikuar gjithashtu mund të shfaqen edhe tiparet e disrregullimit afektiv, vetë konceptin negativ dhe çrregullim ndërpersonal. Do të thonë për me u qujtë PTSD kompleks apo ndërlikuar duhet të plotësoj këto kritere. Kemi edhe simptomat biologjik të traumës, ku duke marrë parasysh që do të thotë përjetimi i emocioneve, proceset kognitive, sjelljet aty në rezultati i aktivitetit të trurit, atëherë sigurisht që mund të besojmë që trauma ka potencial të ndryshojë edhe funksionimin e trurit, madje edhe të shkaktojë ndryshime strukturale, do të thotë në numrin e receptorëve që kanë të bëjnë me neurotransmetuesit. Stresi dihet që ndryshon edhe aktivitetin neurotransmetuese edhe atyre hormonal, dhe si rezultat prodhon reagime fiziologjike siç janë niveli i rritur të rrahjeve të zemrës, të frymarrjes, shtypja ngritur e gjakut, vigjilenca e rritur. Do të thotë trauma në fëmijëri dhe veçanërisht PTSD janë të shoqëruar me ndryshime afatgjata në fushën e fiziologjisë, edhe sidomos kjo vlen do të thotë për fëmijët që kanë kaluar në për trauma ndërpersonale, do të thotë konstatuar që ata kanë vështirësi të tilla fiziologjike të përmendura më herët. Nëse flasim shkurtimisht për pikëllimin traumatik të fëmijës, me këto nën kuptojmë që përveç simptomave të traumës, fëmiu mund të zhvillojë edhe reagime të ndërlikuara dhe keqpërshtatëse pas përjetimit të vdekjes së të afërmë, veçanërisht te figurës atashuese. Zakonisht pikëllimi traumatik në fëmijëri mund të shoqës pas një vdekje të papritur, violente dhe aksidentale të afërmit, mirë po ka pasur studime që kanë treguar edhe të kundërtën, që janë pikërisht fëmijët për shembull që kanë përjetuar vdekjen e prindit pas një smundje të zgjatur në aspektin kohor, ata pas më tepër gjasa të zhvillojnë PTSD dhe simptoma keq përshtatëse të pikëllimit. Pra na po flasim këtu që reagimet e individëve dallojnë dhe nuk ka një mënyrë të vetme dhe të duhur apo normale për të mbajtur zi pas vdekjes së figurës së rëndësishme të atashimit. Por dihet që kur një person, një fëmijë e humb të afërmin, pritet që me pas një proces të pikëllimit. Për shembull një mallëngjim për personin që ka humbur, mund të në qeni mërzitur, dhe të këto reagime në gjojnë e simptomat depresive,
por dallojnë sepse duhen kryesisht me ndërlidhen me personin e humbur. Por ndodh që krohas procesit e zakonshëm të piklimit, fëmiu zhvillon edhe simptomat e çrregullimit të stresit posttraumatik e kjo mandej e pengon procesin e zakonshëm të piklimit. Do thotë ka sfida rreth asaj se çka konsiderohet reagimi i zakonshëm apo çka konsiderohet reagimi ndërlikuar i piklimit. Cohen, Manarino dhe Deblinger, ata i kanë dhënë disa teme dhe koniza konceptuale të ndryshme për përshkrimin e reagimeve jo tipike të piklimit. I kanë quajtur piklimin e ndërlikuar, piklim keqpërshtates dhe piklim traumatik. Gjatë piklimit tipik, si pas Forden dhe Wolfelt, fëmiu ish dasht me i realizu disa detyra me sukses. Ma herët është mendu që fëmiu kalone për disa stadit, tani konceptualizimet e reja tonë që fëmiu duhet të krye disa detyra me sukses. Për shemë, një prej detyrave që fëmiu ish dasht me realizu pas humbjes së personit të afërm, është thjesht përjetimi i dhimbjes, dhe të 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 duhet të përjetoj dhimbjen pas humbjes së personit. Tjetra është për shkakun që fëmiu duhet ta filloj ta pranoj permanencën e humbjes së personit, mësohet të ndërlidhet me memorien, me kujtimet që ka për personin, do të mësohet ta pranoj personin e humbur si një identitet në tërsi, do të thotë si një person që ka pasur edhe të mirat edhe të këqia, të fillon të integroj kujtimin mbi personin që ka në veten e tij, edhe fillon do të thotë një detyrë që i mbetet një është të fillon të fokusohet në lidhjet që i ka prezente në identitet të tanishme. Do të thotë kur fëmiu ka simptoma të çrregullimit të stresit traumatik, atëherë ato simptoma e pengojnë realizimin e këtyre detyrave që i përmendëm. Pasaj kjo quhet një piklim traumatik në fëmijë. Kemi shënuar edhe rëndësinë e psikoedukimit. Qëllimi kryesor i psikoedukimit është të normalizojë reagimet e fëmijës dhe të prindit ndaj ngjarjeve traumatike. Kjo vjen edhe për piklimin traumatik. Do të thotë kur do një ngjarje traumatike ka shumë rëndësi që t'i shpjegohet fëmijët që ka kaluar në përngjarje, si dhe prindve që reagimet e fëmijës janë pritshme, janë normale të ndodhin pas ngjarjes traumatike. Ka shumë rëndësi mi dhonë shpjegimet se cilat janë ato reagimet tipike ndaj traumës. Përveç do të thotë që normalizohen gjinat e fëmijës dhe ofrohen shpjegime, do të thotë duhet pas parasysh që psikoedukimi është diçka që ku pas kohë realizohet gjatë tërë procesit të trajtimit, edhe është komponent i trajtimit në llojet e ndryshme të trajtimit të traumës ose të simptomave të traumës. Do të thotë mendoj që nuk jemi afruar fundit. Ne kisha falendëruar të gjithëve për vëmendjen edhe kush ka pyetje, komente, diskutime, shpresoj që ka qenë qartë prezantimi. Vjota, shumë faleminderit që na ofrove këtë material shtu kaq përmbajtësor dhe po besoj që edhe pjesëmarrësve ju kanë ndihmuar shumë në jetën e punën e tyre të përditshme me fëmijë, sidomos në shtatë me identifiku shenjat e para, simptomat e para që vinë si pasojë traumës dhe mandej referimin e këtyre fëmijëve për me marrë ndihmën e nevojshme. Unë kam një pyetje këtu në chat. Po të tjerët që dëshirojnë me pyet mundën edhe përmes do të thonë hap mikrofonin dhe me bëu pyetje drejt për drejt. A nëse do mundem ta lexoj pyetjen apo më po lutem nëse mundeni e lexoni. Pyetja është si të veproj me një nxënës i cili është shumë komunikativ, flet vazhdimisht, por nuk din as të shkruaj as të lexoj. Nuk po i mban mend shkronjat, është nxënës i klasës së dytë. Ka raste kur ka lënë agresivitet. Faleminderit për pyetjen.
Do të thotë, është më rëndësi me ditë arsyet, do të thotë një shok dy probleme. Njëra problemet akademike, do të thotë fëmiu nuk i ka arritjet akademike konform moshës. Tjetra është që ka raste ku fëmiu po bëhet agresiv. Tani do të thotë në rastin e një fëmiu të tillë, është dashur të bëjë një vlerësim të mirë fillë, edhe një poshtë shkaqet e problemeve akademike. Po, krahas kësaj shihen edhe do të thotë arsyet e sjelljes agresive. Mundet me qenë arsyet pa numërta, mundet me qenë që fëmija shfaq agresivitet sepse thjesht ndihet që nuk po i kupton gjana sikur bashkëmoshatar, frustrohet, krahasohet me tjerë, do të thotë që mundet të qenë një prej arsyeve, po mundet me pas edhe arsye tjera pse është një agresiv. Dhe të thëmë, në këtë rast, i kësha rekomandu një vlerësim të mirë fillt, qoftë nga psikologu i shkollës, në qoftë nga psikologet klinik. Falënderit, Volta, për përgjigjen. E kam edhe një pytje tjetër nga Blerina. Thotë, nëse fëmiu lidhet me prindin abuzues, si pasojë mashtrimit të prindit abuzues, çfarë çështje duhet të ketë prindi viktim ndaj fëmijës? Okej, do të thotë një prej propozimeve është që kur janë me një situatë të qetë, që nuk është duke ndodhur dhuna apo diçka të tillë, atë prindi që është viktim, duhet të bisedoj me fëmijën. Edhe do t'i shpjegoj fëmijës se si po ndihet vetë, kur po ndodh kjo, por edhe mi ofru mundësi fëmijët të shprejnë ndjenjat e tij apo të saj kur po ndodh dhuna në familje, por e duhet me qenë shumë e qartë ose i qartë se varet kush është të prindi i viktimë, që dhuna nuk është e tolerueshme, nuk është mënyrë se si kontrollohet tjetri, nuk është mënyrë se si kërkohen gjërat. Do duhet me qenë e qartë që nuk është sjellje e tolerueshme as e pranueshme, si edhe është shumë e rëndësishme tek fëmiu që fëmiu asnjëherë nuk është fajtor për ngjarjet e tilla në familje apo për dhunën që ndodh. Faleminderit, Jolca. Nëse nuk ka pyetje tjera, më duket që nuk ka pyetje tjera. Unë po do të falenderoj shumë edhe një herë për prezantimin tënd. Faleminderit shumë edhe pjesëmarrësve që kanë qenë me neve gjatë kësaj ore. Edhe gjithashtu duhet të falenderoj shumë edhe Asociacionit të Psikologëve të Kosovës për përzgjedhjen e prezantuesve kështu kaq të mirë. Mundeni me i pa edhe webinare tjera në platformën Child Hub, kurse besoj që shihemi edhe në webinar të tjerë. Faleminderit shumë për ftesën dhe ka qenë kënaqësi me prezantu, shpresoj që edhe pjesëmarrësit kanë qenë të kënaqur dhe që kanë mundur me përfitu diçka në kuptimin e njohjes së simptomave të traumës tek fëmijët, sepse po shpresoj që në të ardhmen do të çdo person i cili punon me fëmijët në ndonjë mënyrë, dhe më thonë qoftë në arsin, qoftë në klinik, qoftë dhe të në aspektin social, dhe të ka është shumë e rëndësishme me i njoftë simptomat në fjallë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit.